dhe ata pa dyshim që kanë pasur rrje, apo bërë shumë të lejtë. I kuptoj komendet politike, po të rrim pak të një përgjigje më e thjeshtë për qytetarët. Qëfar vendimi prisnit? Në me zotit Celibashi thënë thjesht sot i ka hequr mandatin, zotit Beleri. Qëfar prisnit ju? Të zotit Celibashi prisnit të respekton të ligjin dhe të ishte garant i kushtetutës, i ligjit zjelor, ti qëndronë dhe deri në fund, nuk ishte kompetent zoti Celibashi për këtë procedurë administrative. Domethënë ju prisni që ai duhet ta pushonte. Ju prisni ta pushonte. Kjo ishte pritshmëria. Si zoti Celibashi vetë tha, e pranoi që nuk ka ligj. Ne kemi ndjekur live. Nuk ka ligj për këtë tha, por ky është një rast i veçantë dhe po e trajtonte në frymën e ligjit. Nuk po e trajtonte në gërmën e ligjit, sepse nuk gjen ligj për këtë rast. Atëherë, pse duhet shpejtuar zoti Celibashi? Pse për të tjerët ne e dimë, po të zoti Celibashi më shuan të gjithë aktorët sot që kishin shpresë që nuk do të dorëzohej para presionit, sepse nuk është dorëzuar dhe në të kaluarën, kur na ka ne kemi marrë dëshminë e penalitetit të rregullt të zotit Celibashi. Zoti Celibashi si çdo qytetar apo dhe drejtues kur shikonte ka të drejtën që ta kallëzonte një fakt penal që është prezantuar para tij në të qartë, e qartë. Për zotin Beleri. Kjo ishte gjithë që nga ka në qienë e keqet. E kuptoj, për pjesën procedurale ju do të vazhdoni, do të ndishni paka shumë ato hapa që shpjegoj dhe zotin Kaso. I ta dhe zotin Kaso, s'kemi që aflasim, ju është momenti, po të vini re, sot të edhe zderi Amerikës i bërë një pyetje presidentit, ishte një pyetje që të regon edhe batakun ku kemi rëmë, si me përgjikin që dha presidenti, e pyetën, a ka vendimi e shkurën formës prejër, si pas të më dhe një, a kam të drejtë ankimi ata? Është e drejtë ankimi, ta presidenti, një farë, se e ledzova të angjen, ta shqip, para se të isha më dhe ju më të verifikoni, ju më sakë. O jetë një përgjike konfuze, nuk kur përplasë të drejta, shkojnë një gjukatë, thoshe presidenti, edhe ka ankim, edhe s'ka ankim. Kjo është edhe vetë zërja Amerikës, një farë kuptimi, tha, jepte nëzitimin e presidentit pa bërë 28 orë, asë një sekundë, ne pa arritur në mblorë e kishte presidentin dorën. Ata e kishin marrë që dje vendimin, këto janë në vazhde me veprimtarisë. E kuptoj, ju mendoni që janë para përgatitura. Çfarë do ndodhë ndërkohë me mandatin si europarlamentar, zotit Beleri, në qofë se keni djeni, për shkak se jeni avokati ti? Jo, nuk ka asë një vojë, nuk përpaset në asë një moment me a jeshtë zjedhur, ma dje nuk ka nevoj edhe për një procedur formale, mandati e Euron Deputetet është i mardhështë, ne kemi dorë edhe vendimin e gjukatës që ka verifikuar. Do me thënë, nuk rezikohet a i mandat për shkak të vendimit edhe të procesit këtu edhe të dënimit këtu? Është shumë e qartë për gjithë, se ju e trajtuat dhe emisionin e kaluar, në fakt kishit fituar shumë, vetëm zëra opozitarë nuk kishte, ishin gjithë. Zgjodhën të mos ishin, zotit Gjyzari. Dhe ishte në vazhdën e emisioneve moniste. Zgjodhën të mos ishin. Prefekti i porosit të emisione, po ju që gazetarë, shire një dhe veprimtarinë e prefektit që shkon fshatra dhe Vlorës, që ka ngritur qadrën. E kemi parë. Edhe ju në ndishtë ndo njëherë për të kuptuar edhe sa vështire kemi ne që t'ju kemi të gjitha palve në studio. Sot zgjodhëm t'ju kishim vetëm ju, radhën e kaluar i duonim të dyja palve, le themi pala e zotit Beleri, apo pjesa politike që do t'ishte për balë, zgjodhi të mos ishte. Me zotin Petro Beleri ndërko? Apo histori politike që nuk keni shumë djeni? Po bëhet gati? Ne jemi miqë, jemi po thoi se i marjot se kemi kaluar një pjesë tjetës për një marë shumë një atë edhe pandaj ndodhemi edhe në këtë mbështetje që i ishë. Petro Beleri është një rritë që gjithë tjerë mbështetës aktivist, shumë aktiv një jetën një marë se i marë. Po bëhet gati për kandidimin? Po bëhet gati për kandidimin? Si që e shpjegoj shumë qartë, për duket e ka hedhur këtë Malin Sulin, duket e ka hedhur këtë side, tha që është një ndër 4500 kandidatët e mundshëm, që kështu e tha Marin Sulli, dhe është, që më nuk është, një njeri që i djohet fjala, djali i ri, që ka ide, ka shumë, ka vëndin një në durë, që mos tjetë, që ose është, ka dëshirë, ka anticipë, që mos tjetë, i marjot është, i marë nuk është shumë e madhe. Ato problemet janë atjerë, janë shumë të qartë për gjithë se që. Oke,
problemi është popullimit, është kryesori, sepse po ndihet një popull, një politik për të ndjekur i marrëdhënë në fakt edhe. Zoj Gjyzari, do kemi rast tjetër të flasim, të vazhdojmë të shohim si do të ecë kjo histori, po le të mundohemi të rim sot dhe të shpjegojmë ato vendime që janë marrë, siç e tha ti, siç e tha zoti Kasu, siç e pan të gjithë në një kohë shumë të shpejt nga KQZ-ja, nga kryeministria, më pas nga dekretimi që ka bërë presidenti. Faleminderit, isha me zotin Gjyzari, dua nga